Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin javor nga data 1 deri më datën 7 dhjetor të 2025-s. Java dhe fillimi i javës dhjetorit, të muaj dhjetor, mbi ndikimet dhe transformimet që do të kemi dhe lajme shumë të forta, për që keni parë dhe e dini shumë mirë se çfarë dëgjojmë dhe si dëgjojmë në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën dhe pozicionimin e planeteve. Në një farë mënyre, në kohën e duhur dhe momentin e duhur, neve trokasim ose bisedojmë për të gjetur zgjidhje mbi problemet që neve kemi ose mund t'i zgjidhim në mënyrë më të mirë të mundshme. Por gjithashtu kemi dhe një javë e rëndësishme nga pamja e parë, por e vështirë në ndryshimet që do të kemi, si në çështje pune, si në çështje që lidhen me biznesin, lidhen me karrierën, lidhen me ndryshimet të mëdha që do të kenë tani tutje, por kjo bën që neve të jemi më të kujdesshëm, më të vëmendshëm në çështjet që kanë bëjnë me punën aktuale, por dhe diçka të re që neve mund të nisim, sepse duke pasur parasysh ndryshimet që kanë bëjnë dhe mundësitë që na jepen nga një anë kemi këndet që bëjmë planetet dhe mundësitë që na jepen, në anën tjetër kemi kujdesin që duhet të bëjmë në lidhje me ato që neve kërkojmë. Pra gjithsesi të dyja këto përbëjnë një ndikim dhe një favorizim që na jepet nëse neve jemi të gatshëm të përgjigjemi kërkesave dhe mundësive tona në kohën e duhur. Por para se të filloj me parashikimin e 12 zodiakale, le të hedhim një sy pikërisht të kësaj jave në detaje të ditëve, të datave që ndikohen planetet dhe më pas rikthehemi me 12 zodiakale. Kemi datën 2 dhjetor ku afërdita nga shqiptari formon një jashtëkëndës me Plutonin në ujor. Çfarë na mëson kjo? Ky kënd rrit nevojën tonë për çështjet e anës sentimentale, mbi problematikat që kemi pasur, mbi lidhjet aktuale dhe veprimet që neve duhet të bëjmë. Është një ndikim që nuk diskutohet ajo çka është më pozitivja që ka të bëjnë në çështjet dhe shenjat që japin mundësi në këtë kënd, është shenjat siç është Dashi, Luani, Shigjetari, Binjakët, Peshorja, Ujori, ku këto shenja ndikohen pozitivisht ose ata që kanë ascendente apo planete në këto shenja. Dhe gjithashtu ata që kanë në ndikimin më të madh në lidhje me anën ekonomike, sepse mund bëni njohje karmike, nuk diskutohet. Një diçka që keni pasur dikur ose një ndjenjë ku sot, pikërisht në këtë javë, do të kemi shumë gjëra të tilla për persona që në autobus akoma ose në një udhëtim mund të njihen dhe të martohen, jo të fejohen. Gjithashtu do kemi lajme shumë të mira për këto shenja në lidhje me lajmet forta financiare. Data 5 dhjetor. Data 5 dhjetor duket se në agim të ditës së premte kemi ndikimin e hënës plot në boshtin Binjak Shigjetar, që formohet superhëna e plot e fundit të vitit, e cila sjell në plan të parë komunikimin, kontaktet, informacione dhe udhëtimet. Është koha për të ndarë idetë tona, për të dëgjuar me kujdes ato që të tjerët kanë për të thënë për televizor më shumë dhe për kujdes të tjerëve dhe mundësitë që do të kemi. Do të kemi kujdes sepse disa udhëtime që mund të bëhen, do të jemi shumë të vëmendshëm. Në këtë ditë është një ditë mjaft me ndikime të mëdha, sepse superhëna dhe ajo çka neve na fuqizon në një anë, nga ana tjetër na vështirëson disi, por kjo do të thotë që disa çështje që kanë bënë në komunikimin, në kontakte, në mundësira që neve kemi, është koha mjaft e mirë për të parë dhe për të bërë një bilanc ku jemi, ku do të shkojmë dhe çfarë duhet të bëjmë. Gjithashtu duket se ky ndikim duhet pasur shumë kujdes në lidhje me nervozizmin, stresin, tensionin të shkaktuar nga mbigarkesa e trurit ton me informacione apo kontakte të padobishme. Meqense është një hënë plot afër tokës, ka të ngjarë të ndjejmë energjinë e saj intensivisht. Ndikon në 10-2 të shenjave siç janë Binjakët, Virgjeresha, Shigjetari, Peshqit, ose ata që kanë ascendente në këto shenja, ose planetet në këto shenja. Mirë është e përgjithshmja. 2 gjëra kryesore, ju thot Jorgo, në këtë hënë të plot. Mirë është neve nuk diskutohet që të gëzohemi dhe të dalim të pim një kafe, një bisedë, një pije, pse jo,
por në anën tjetër nuk duhet kemi qelësat e makinës me vete. Mirë është, ose nëse neve vejmë për qefin ton dhe aty lejohet disi vera ose diçka që të jeni të lumtur ose diçka që ju bën me familjet tuaja, por do të keni kujdes, mirë është merrni një taksi, është më lehtë dhe më mirë për juve, saqë juve të mërziteni pastaj edhe të ndodhin gjëra të çuditshme, sepse ju e dini shumë mirë, hënë re, hënë plot na dikton disi dhe na thotë që duhet jesh i vëmendshëm, e vëmendshme çfarë thua, sepse çfarë thua dhe çfarë tregon regjistrohen diku. Prandaj duhet pasur shumë kujdes në këto drejtime. Kemi datën 6 dhjetor, trekëndshi Mërkuri që formohet nga Akrepi me Jupiterin në Gafore. Kjo na bën që një trekëndësh i mrekullueshëm mbi çështjet, mbi biznesin, blerjet, shitjet, investime dhe udhëtime. Ndikon pozitivisht shenjat siç është Demi, Virgjëresha, Bricjapi, Gaforia, Peshqit dhe Akrepi me ditëlindje në 10 diqin e të, ose ata që kanë diellin ose ascendentet, e cila është në 22 të gradës dhe të çështjeve që kanë bën sepse lidhet shumë me këndet që bëhen në këtë drejtim. Ndikon gjithashtu nga dita e mëparshme të njëjtën kohë që në këtë ditë Marsi që formon një trekëndësh me ndikimin në shigjetar me diellin, ku do thotë ky kënd sjell mundësi për të shëruar plagët e vjetra që lidhen me mungesën e vetbesimit, identitetit, veprimit dhe disa mënyra që ndihen më rehat për të përballuar me pasuritë tona dhe pasiguritë tona. Duket se kjo javë është javë mishërimi, është javë ndikimi, është javë vazhdimësie. Do kemi dhe diçka tjetër për çështjet që kanë bëjë, sepse nëse keni parë dhe ndikimet që kanë bëjë, do kemi akoma lajme shumë të forta mbi çështje të mëdha, prandaj duhet kemi kujdes për ju që keni probleme, për ju që keni pasur ndikime, është mirë që të bisedohet, të shtrohet më afër, por do të keni kujdes në lidhje ata që kanë qenë role drejtues, ata që kanë me grada, do të kenë kujdes në këtë aspekt, ata që kanë pasur, sepse do kemi shumë gjëra të tilla të kësaj natyre, si unë kam thënë me të madhe dhe në televizion, e keni dëgjuar dhe vetë, prandaj duket se këtu e kemi më lirë, më kollaj, më të lehtë për të folur, mi çështje pak më tepër se sa nëpër televizion, sepse kemi kohën të limituar. Por gjithsesi dhe atje keni kuptuar, keni marrë një shije, domethënë nga parashikimi i kësaj jave, por gjithsesi është edhe koha dhe momenti, është periudha dhe dëshira për të parë, për të ecur përpara, por ngadonjëherë bien viktime vetvetes pa kuptuar se çfarë po ndodh. Prandaj bëni kujdes në këtë drejtim për sa i përket kësaj dite dhe ndikimeve që kanë bënë në lidhje me pasiguritë ose çfarë çështje të tilla, por mund të klikoni dhe të shikoni se si keni në mendjen tuaj në çështjet dhe keni disa emailë, disa lajme, i klikoni, shikoni dhe një herë me njerëzit që keni folur, me njerëzit që keni biseduar dhe mund të keni zgjidhje, po garantoj një urim 100% dhe shikoni dhe vetë sepse për ku e them. Ndikimet që kanë bënë në disa mënyra që do të ndjeni më rehat duke përballuar me disa çështje, disa biseda me mençuri, duke lejuar vetes të bëni paqe me ato që dikur ju besonit në versionin e ri të vetes suaj, sigurisë suaj, besimit dhe aftësitë tuaja. Kjo do thotë çështjet më madhore dhe ndikimet më të mira që kanë të bëjnë në këtë ditë. Kemi datën 7 dhjetor. Mërkuri nga Akrepi formon një trekëndësh me Saturnin në një kënd pozitiv, që na ndihmon të jemi më të ndërgjegjshëm për të zgjidhur problemet tona, më të fokusuar dhe disiplinuar në qëllimet tona. Sjell justifikim zgjedhje çështjet e pazgjidhura që na shtyn të marrim përgjegjësi, që favorizohen shumë të shenjës Bricjapëve, Akrepët, Peshqit, Virgjëresha, Demi, Gaforia. Gjithashtu dielli që ka në këto shenja kanë ndikime fantastike dhe mundësi të arta për sa i përket çështjeve unë sapo thash. Tani, para se të filloj me parashkimin e 12 shenjave zodiakale, unë ju rikujtoj edhe një herë për të gjithë juve të rishikues të nderuar, kudo ndodheni, në Shqipëri apo në diasporë, dhe jeni në kërkim të parashkimi të detajuar dhe si mund ta bëni tuajin këtë parashikim dhe çfarë doni dhe si doni juve që në një kohë të caktuar, në një moment të caktuar, të merrni parashikimin apo ditën, momentin. Kemi këtu hartën dhe faqen që është www.astrologo.al. Atje mund të shikoni dhe duke parë atje gjithçka, e shikoni me detaje dhe se si gjërat funksionojnë dhe çështjet
që juve keni, kush ju pëlqen më tepër, dhe duke parë dhe duke shikuar në detaje për gjërat që juve doni të dini, dhe më pas mund zgjidhni paketën, edhe keni da mendjen për sa i përket paketës suaj që ju e keni marrë, dhe shkoni tek sekretaria. Ja ku e keni sekretarin, ajo me kuadrati aty, ajo dritari e vogël, vendosni të dhënat atje, dhe më pas jeni gati për të folur bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypit, sepse abonimet kanë filluar mbi ndikimet, mbi parashikimet e vitit, pra agjenda vjetore e 2026, ku është prezente. Juve se si ta merrni, mund të flisni në telefon dhe të jeni zgjidhje, ose mund të flisni për gjithë vitin pasaj se si bëhet dhe si mund ta keni një parashikim të tillë çdo herë, sa herë të doni juve, për çdo muaj, për çdo ditë, për çdo javë dhe gjithashtu për çdo gjë që ju intereson. Por juve që doni që në kohën që neve jemi drejt për së drejti me juve, dhe doni që në atë moment të keni, të dërgoni një mesazh dhe të keni një përgjigje drejt për së drejti. Pra, pyetje përgjigje. Kemi pikërisht këtë butonin këtu. E klikoni dhe më pas, duke e klikuar, jeni gati, pastaj duke ndjekur ato hapa, dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin. Por kemi gjithashtu membership. Po çfarë është membership? Ja ku keni këtë butonin këtu, e shikoni. Atje mund të klikoni, hidhni një sy një herë, pale shikoni se çfarë juve e bëni dhe çfarë juve dëshironi. Dhe në këtë membership mund të dërgoni një mesazh pastaj dhe të shikoni të merrni në privat, është dritaria juaj personale, jo e përgjithshmja. Dhe më pas atje mund të shikoni dhe hidhni një sy një herë dhe pastaj flasim se pse është kështu që janë lirë dhe çfarë marr atje, sepse të jeni gjitha, dhe atje mund të dërgoni mesazhin dhe mund të njoftoni më tepër nëpërmjet sekretarisë, ose dhe mund të flasim në detaje. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e ndryshimit, e vendimit dhe e mundësive që mund të keni, që është shenja e dashit. Për sa i përket juve të shenjës së dashit, duket se kemi një ndikim mjaft të mirë, sidomos 10 ditë që i parë i shenjës së dashit, duket se ka shumë mundësira në lidhje me çështjet e financave, në lidhje me ndikimet dhe favorizimet që ka të bëjnë tani e tutje, ku koha tregon që jeni me fat dhe keni mundësinë për të zgjidhur çështjet e pazgjidhshme. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën e financave, sepse në financa juve të 10 ditë që të parë e keni pas pak në dilemë, disa problematika të vogla që keni pasur, ose disa çështje që nuk keni zgjidhur akoma për arsyen tuaj. Kjo javë është javë shumë e mirë për të marrë vendime të rëndësishme, për të ndryshuar disa gjëra që nuk ju pëlqejnë në punën tuaj. Një burim të ardhash të dyta është e mundur që të ndodhi pikërisht në këtë periudhë, sepse kjo periudhë ndihmon në atë çka jeni, çka keni, çka doni të arrini, dhe mundësitë që juve keni është koha më ideale dhe më e mirë e që ndonjëherë. Gjithashtu keni disa mundësi të arta në ekonomi, në stabilizime, në konkretizimin e lidhjeve të arta që mund të keni në biznese, sepse kjo javë është java që ka një ndikim shumë të madh deri në datën 7 janar të muajit të janarit të 2026, ku do të thotë që vendimet që do të merren tani dhe koha është atëherë. Zgjidhjet e problematikave si në çështjet që kanë të bëjnë me punën, kanë të bëjnë me karrierën, kanë të bëjnë me ndryshime të mëdha që keni në momentin e dur, në kohën e dur është momenti juaj, sepse në zgjidhje të çështjeve të mëdha ekonomiko-financiare, biznesi, karrierën, lidhje me karrierën, dhe është një moment shumë i mirë
dhe është pozitiv në lidhje me punën, në lidhje me ndryshimet të mëdha që keni dhe momentet të arta që do të keni tani atutje. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar, gjërat janë pozitive, janë në kohën tuaj dhe në momentin më të mirë të mundshëm, sepse duke pasur parasysh lidhje me një çështje të zgjidhshme problematike që mund keni pasur, por vjen një moment tani që juve mundeni dhe nuk e diskutoj, nuk e vën dyshim që kjo periudhë është mjaft e mirë mbi stabilizimin dhe konkretizimin e punës suaj dhe të vendimeve që do të merrni tani atutje. Këto janë vendime shumë pozitive dhe konkrete në ekonomi dhe në gjërat e tjera që do të diktojnë në fushën tuaj të karrierës. Lidhet shumë me karrierën, lidhet shumë me atë çka jeni, ku jeni, vendimet që mund të merrni, është momenti juaj. Dhe di që i tretë dhe i dyti që ka të bëjë shumë me dokumentacione, për juve që jeni në diasporë dhe mund të aplikoni sepse është një mundësi e mirë tani në fillim të dhjetorit, të paktën deri nga data 14-15, sepse atëherë janë ato ndryshimet që bëhen, por gjithsesi është kjo periudhë, është ky momenti i duhur mbi zhvillime dhe ndryshime të mëdha që do të keni dhe mundësi të arta që do t'ju vinë. Megjithatë, është një moment shumë i mirë dhe shumë pozitiv mbi karrierën tuaj, mbi mundësitë e arta që do të keni, sepse favorizimet dhe momentet janë mjaft të mirë dhe të ndryshueshme, sepse lidhet me punën tuaj, lidhet me karrierën tuaj dhe gjërat e tjera që do të diktojnë në fushën e biznesit, por gjithashtu dhe udhëtimeve. Udhëtime do të thotë për aplikim, do të thotë për biznes, do të thotë për dokumenta dhe për marrjen e dokumenti, pasaportë, kartë identiteti, diçka kësaj natyre, po juve keni në diasporë, keni pasur probleme këto vitet e kaluara, 2-3 vitet e shkuara dhe tani nga tani e tutje janë më pozitive që mund të hidhin një sy gjërave që rregullohen dhe stabilizohen. Por gjithsesi është koha juaj, është momenti juaj për sa i përket gjërave dhe ndryshimeve të mëdha që do të keni tani atutje. Prandaj mos u shqetësoni fare për punën tuaj, për karrierën tuaj, sepse në lidhje me karrierën gjërat janë mjaft favorizuese dhe në çështjet që keni në punë dhe në karrierë duket se është momenti i duhur. Në fushën e dashurisë, ditë që parë që ka pasur një njohje me akrep dhe jeni ndarë për një arsye, por për tjetrën vjen një moment bashkimi, nuk është diçka për të shqetësuar dhe është momenti më i mirë. Për ju që së dashur në lidhje me dashurinë, mirë është që të rishikoni, sidomos këtë javë, paraditet janë shumë mirë, çështja paradite në punë, në karrierë, në dashuri, në mundësitë e arta që keni, bini pas, sidomos me peshore që është diçka shumë pozitive, por pse jo, lidhjet me pengesa, problematika që keni pasur është megafore dhe mundësisht mund të shikoni çfarë do të bëni që ta zgjidhni një problem të tillë. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, tek një shenjë toke ku ka pasur shumë probleme me ligjin dhe kërkon të drejtën dhe e drejta vjen nëpërmjet ligjit, nëpërmjet të drejtësisë, nëpërmjet mundësive që keni dhe mund të trokisni këtë javë se është java juaj. Por juve keni pasur probleme në role drejtuese ose në fusha të ndryshme, është momenti juaj, mundësitë janë të arta, prandaj bini pas sepse kjo periudhë është periudha juaj, është momenti më i mirë dhe tepër pozitiv, sepse lidhet me punën aktuale, lidhet me gjërat dhe koha ka treguar që juve mund t'ja dilni që është shenja e demit. Për sa përket juve të kësaj shenje, duket se keni disa mundësi shumë të mira në lidhje me punën aktuale, në lidhje me një çështje mjaft mirë, sepse demi ka pasur mjaft gjëra në vetvete, sidomos punën, ndryshim pune, role drejtuese, ka pas një çështje mjaft të mirë, por edhe pse ka pasur shumë problematika të ndryshme me lodhjet e të iskashme, por gjithsesi ka një ka një ndikim shumë të madh dhe një mundësi shumë të mirë për sa i përket zgjidhjeve dhe kohës së duhur për punën tuaj, për karrierën tuaj. Por meqense ka të bëjë me çështjet e ligjit, keni kujdes juve të shenjës së demit për një moment që keni qenë role drejtuese, por të tjerët kërkojnë që ose informacione. Do ishte mirë që këtë javë informacionet të jepni aty ku duhet, jo aty ku nuk duhet, sepse ngadonjëherë njerëzit mërziten për gjërat vogla dhe demi ka një problem se i rri në mendje nëse merr një lajm negativ, presupozohet ose ka pasi problem, nuk ka lidhje fare me problemin që ka ndodhur, por lakohet emri.
kjo do të thotë që mund të trokisni dhe është momenti shumë i mirë dhe tepër pozitiv. Besoni që ka një diçka shumë të madhe tani në këtë periudhë. Është një periudhë shumë e mirë. Është një periudhë që rrezatoni, konkretizoni çështjet e punës, çështjet e biznesit, sidomos me biznesin njerë, nuk e vën dyshimun, nuk e fare, sepse është një diçka shumë pozitive. Dhe ajo që juve keni tani në këtë moment, edhe është momenti më i mirë i mundshëm, sepse zgjidhja konkretizon shumë gjëra në lidhje me ato çka jeni, me të drejtën tuaj, dhe kjo është një drejtë që vërtet është momenti dhe koha e duhur për zgjidhur problematika të ndryshme. Dhe është një moment tani që juve e keni dhe mundësin e ardhë, do të thosha unë për sa përket të çështjeve që ka të bëjnë me punën, dhe një diçka shumë e madhe, që ajo që zgjidhja e problemit të ligjit, çështjeve ligjore, për ju keni në diasporë gjithashtu, ka diçka shumë të madhe, sepse demi gjithmonë ka ndikime dhe favorizime të mëdha. Por ajo që do të shikoni dritë në fund të tunelit dhe kur është koha që juve ti realizoni gjërat nga data 6, që ka një ndikim shumë mirë për biseduar me personin e ligjit, juve të shenjës së demit, të diçit të parë, të diçit të tretë, që ka të bëjnë shumë me punën, ka të bëjnë shumë me blerje, me shitje, me investime që do të bëjnë në lidhje me biznes, nuk keni marrë akoma një dokument juve në këtë drejtim, por e merrni dhe një lajm shumë i mirë sepse prisni një udhtim për të bërë këtë javë, është një udhtim festash, për udhtim pune, ku do t'ju ndikoj dhe do jetë shumë pozitive kjo në lidhje me takimet, në lidhje me vendimet, lidhje me mundësitë që do të keni tani e tutje, nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar në këtë drejtim, edhe koha ka treguar që ju jeni me fat në këtë aspekt, dhe periudha që ndodhi fenomenet është një periudhë mjaft e mirë dhe solide në atë që bëni, periudhë mjaft e mirë në ndryshimet që ata do të keni, dhe kjo kohë është koha juaj dhe është momenti që juve të zgjidhni çdo lloj problemi, të zgjidhni çdo lloj çështje, të lënë pezull dikur, por gjithashtu edhe momentin e artë që keni tani e tutje. Nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar në këtë drejtim për të 30 ditëve të shenjës së demit. Por atë që do të bëni pa kujdes miqtë e mi është nëse keni mundësinë bisedimet që kanë kuloni disa gjëra ku problematika është dhe ku të keni, domethënë, gjërat e bëni një përmbledhje të çështjeve që keni me njeriu e duhur, por do të jeni vëmendshëm në biseda që bëhet. Por gjithsesi në fushën e dashurisë keni pasur disa çështje të pazgjidhura me akrep, me peshk. Por kjo nuk do të thotë se nuk keni, po gjitha shenjat pak a shumë kanë një ndikim mjaft të mirë, por këto dy shenja rishikoni edhe një herë sepse keni ndikime planetare në favorin tuaj këtu. Por nëse jeni në vende pune ose doni që të bëni diçka të re në këtë drejtim, është momenti juaj, sidomos në datën 1, datën 3, datën 6 janë ditë shumë të mira, edhe data 7 ku Mërkuri nga Akrepi që formon një trekëndësh me Saturnin, ku këtu ju ndihmon jashtë mase si shej toke që jeni dhe ndikime shumë të mira që juve keni në këtë drejtim. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë ajri ku shumë gjëra, shumë çështje të lëna pezull, shumë lodhje, mërzitje, shumë gjëra që nuk po ecin përpara dhe ndryshime që bëhen tani e tutje janë ndryshime që janë në themel dhe janë në këmbëtok dhe jo në ajër, që do thot shenja e binjakëve. Për sa përket binjakëve, çfarë ndodh me binjakët? Për binjakët do duket se kjo javë është një javë ku rrezatoni, shkëlqeni, por që të qëndroj gjatë shkëlqimi është mirë që mos të ziheni. Që të qëndroj gjatë ndryshimet, puna, stabilizimi, që ti keni në anën tuaj, mos debatoni, sepse do vi një moment, pikërisht në këtë javë, do të bëhet një ofertë shumë e rëndësishme, pune në instancat larta, në banka që juve jeni, në vendet kyçe që keni të bëni me doganat, disa ndryshime që do të bëhen jashtë gjithçkaje që do të keni. Dhe binjakët e kanë një mundësi të artë në këtë ndikim. Sepse Mërkuri, që është në trekëndësh me diellin e shqyqetar, ku juve keni përballë shqyqetarin, do u jep një mundësi shumë të mirë në lidhje me ose në zgjidhje me problematikat dhe me çështjet që ndodhin momentale. Mos harrojmë sepse jeta është sekondare.
Dhe ne duhet që në çdo moment të shikojmë, rishikojmë gjërat tona, të mos nxitohemi, sepse nxitimet nuk sjellin kur dobi, por vetëm probleme. Kemi gjithashtu në datën 5 që kemi një hënë të plot, një super hënë, ku është afër tokës, ku na mëson, sepse ajo do ndryshoj vendet e errta. Dhe për disa duhet të trokasin urgjent, se akoma është një çështje që themi qetësi përpara stuhisë. Stuhisë madhe. Ajo çka do ndikoj që mbi 80% shenjës së binjakëve kanë mundësi të arta që mund t'i shikojnë në detaje. Duke pasur parasysh ndikimi i hënës së plot që ndodh në boshtin binjak shigjetar, është një moment mjaft i mirë dhe i mirë vendosur, stabilizuar. Prandaj shikojni këto në detaje, ku do t'i keni shumë gjëra dhe informacione që do merrni gjatë këtyre periudhave, kur gjithmonë gjërat janë në favor, por jo disfavor. Dhe për ndryshimi dhe vendimi që merret, mundësinë që keni është koha më e mirë, më stabilizuese, por dhe intriguese në anën tjetër. Nëse juve do të shikoni që do t'ju bëhen disa bisedime, dhe shikoni vetëm thonë jo s'ka mundësi o burri dhe ndodhin kështu, po ja pa ndodhkan. Mund t'ju marrin për shembull njerëz të rëndësishëm dhe të bëni disa biseda që vetëm ju i dini. S'ka mundësi. Nga ka dalë informacion që nuk duhet kishte dalë. Do thotë edhe njerëz që keni pranë, në thonjza miq, po në krahun tjetër kërkojnë më tepër dhe duan që t'jeni baraz me ta. Edhe marrin disa informacione. Dhe unë ju them, i gjithë muaj, larg informacione të dyfishta. Çfarë nuk kuptojnë informacione të dyfishta? Dim që kemi informacion që neve më është komunikuar që unë duhet shkoj diku në një vend, ose do ikë lart, do ikë jashtë, do ikë për çështje pune. Vjen një informacion tjetër, që ajo që do shkojë jashtë është anulluar, për një arsye apo për tjetrën. Pra, këto dy lajme ngjajnë me njëra tjetrën, por nuk janë të njëjta. Kjo e dyta, që anullon të parën, është nëse dhe pikërisht ti si binjak që je, shkon dhe i thua troket atije, ku keni marrë informacion, dhe ai nuk digje fare. Kjo është diçka një trik që të prishi gjithë ekuilibrin, sepse juve keni shpenzuar, keni bërë gati, e s'ka mundësi nuk del. Prandaj pa e marrë informacionin bazë, të sigurt mos merrni lajme të rrema, sepse do qarkullojnë shumë të dhjetor. Lajme të rrema, mashtrime, dalin sipërfaqe gjëra që nuk duhen dalin, disa skandale shumë të mëdha që do ndodhin në përgjithësi, e keni parë vetë, kam të them unë, po dhe akoma më shumë sepse është një problem që ndodh në çështjet katër kjo hëna gjithmonë unë kam thënë, dhe shikoni edhe vetë. Do themi një arsye më vonë pse. Bëni kujdes në këtë drejtim, mos shqetësoni dhe t'jeni më të qartë dhe të fokusuar tek puna juaj. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me shigjetarët e 10 vjeçit parë, me peshorët e 10 vjeçit që është perfektja, por gjithsesi koha ka treguar që jeni me shumë fat, sidomos njohje martesë, shkoni tek peshku. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë uji, tek një shenjë që vërtet ka reputacion, është në gjendje të përgjigjet gjithçkaje, vështirësive nga më të ndryshmet, periudhën që ka tani, dhe është një periudhë mjaft e mirë, sepse kur i ka bërë hizmetin dhe di shumë mirë çfarë ndodh, është një moment mjaft i mirë për punën dhe për karrierën, për ndryshimet, për mundësitë të arta që kanë të 30 vjeçët. Por meqense është një moment tani për anën e punës, biznes sidomos, duket se kjo periudhë është disi e mirë, është e artë në atë që bëhet dhe mjaft pozitive në lidhje me anën e karrierës dhe të ndryshimeve të mëdha. Duke pasur parasysh gjithashtu, gaforet me kësë guvernatori juaj, që është hëna, që është në hëna e plot,
në aksin në boshtin binjak shqiptar, mundoheni që të jeni shumë të vëmendshëm. Puna juaj do vlerësohet kaq shumë që të tjerët nuk do donin ta dinin disa sekrete që do dalin mbi sipërfaqe. Për juve ku do mërziteni pak, por jeni shumë të lumtur nesër. Po pse të mërzitemi kur është një diçka shumë e mirë? Sepse keni ndihmuar diku dhe nuk e ka ditë vlerën tuaj. Dhe mund të kërkojnë ndjes, po sa parë bën ajo ndjesa se ndonjëherë edhe duke ditur çdo gjë që ndodh për një diçka. Për një sepse njeriu i drejtë dhe ai që nuk e bën me pishmallok ose me mendim ndryshe, po ndryshe punon se s'ka çat bëj. Ajo është diçka tjetër që lidhet me mospërputhjen e së drejtës me të rremën. Por në anën tjetër, është momenti më i mirë i mundshëm për juve të shenjtë sakafores. Për të 30 ditë, besoni se ka një diçka shumë të madhe tani. Ne kujtoni vetë, shikoni. U a them me bindje të plot. Ka një diçka që në lidhje me hënën, në lidhje me trekëndshë që formohet nga akrepi me Jupiterin në gafore. Pra, shenjës tuaj se Jupiteri, planeti i fatit dhe i zgjerimi ka një ndikim shumë të madh. Është i mrekullueshëm. Dhe do keni të bëni shumë me tregtin, biznesin, blerje, ka ndikime shumë të mira, sidomos të 30 ditësh të gafores që kanë një moment mjaft të mirë dhe tepër pozitiv. Por gjithashtu është ndryshimi më i madh që versioni i ri që do të keni nga data 6, 5, 6, që është diçka shumë pozitive. Madje koha është në anën tuaj. Prandaj bini pas për sa i përket asaj që ju e bëni dhe doni të realizoni në një farë mënyre dhe momentet që ju keni tani atutje është një periudhë që vërtet është periudhë zgjimi, është periudhë kalkulimi dhe vemprimi. Prandaj bini pas sepse është koha juaj. Muaji dhjetor, miqtë e mi, nuk është se ka një vërtet është drita, vërtet është gjëra të shëndritshme, rrezatojnë shumë. Dhe nga ndonjëherë këto rrezatime jo për gjithë janë, domethënë, është pak ka dhe zbehjen e vet në vetvete sepse nuk mund të arrihet i gjithçka që të bëjmë po sikur ose të shtiremi që jemi të lumtur, të shtiremi, po këta që shtiren nuk është se shtiren sepse duan, por nuk duhet të hapen më tutje dhe nuk duhet të prishin dhe Terezin, por vetja tyre e di, shpirti tyre e di. Por ju vetë ka forcë edhe pse jeni pak të ndikuar në këtë aspekt, kjo javë është javë që do të japi një ndikim shumë të mirë në lidhje me punën tuaj, lidhje me karrierën tuaj dhe kjo është mundësia dhe mënyra më e mira e mundshme. Dhe koha që të tregon dikton atë që bëhet, dikton nga ato që keni dhe mundësi të mira që do të realizohen në vazhdimsi. Sepse periudhat që ju keni në lidhje me anën ekonomike, në lidhje me punën, në lidhje me ndryshimin dhe vendimin e madh që do të merret, është koha mjaft pozitive dhe çdo gjë që bëhet sot ka një ndikim shumë të madh në vitin që vjen, sepse dhe mundësitë që kanë bënë dhe koha që është më e mira, është më e arta në ekonomi, në ndryshime, në marrje vendimesh të rëndësishme, për sa i përket periudhës, për sa i përket kohës, për sa i përket çështjeve madhore dhe pozicioni i planeteve që ndihmon shumë në anën ekonomike financiare, ndihmon shumë në biznese, në mundësitë të arta që keni dhe kohën e duhur për zgjidhur problematikat e juaja. Prandaj bini pas sepse është koha juaj në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë. Me çështje ligjore që ka dhe ditë tret, ka qenë një punë shumë të rëndësishme, por disa kanale të ndryshme që ndryshe mendoi, ndryshe veproi, problem që ndodhi, kjo do të zgjidhet pikërisht tani në këtë javë. Po, të besoni të shikoni sepse ishin në rol drejtues në lidhje me punën dhe kjo të tjerët ishin fajtorët për juve morët përsipër problemin. Është e zgjidhshme. Dashuria, lidhje që kanë bënë me Britçap, është ndikimi më i mirë. Problem me Demin, e zgjidhni pikërisht në këtë javë. Ditën e diel me Peshore, nëse keni probleme të ndryshme në dashuri, bini pas sepse ka diçka surprizuese për juve të shenjës së gaforeve. Do vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë zjarri, tek një shenjë që vërtet është mjaft me surpriza, me gjëra që ndryshe do mendojnë dhe surpriza do jetë akoma më mirë, që jep mundësi, jep ndryshime dhe çështje të arta në anën e vet. Dhe e drejta do triumfoj për këtë shenjë që është Luani. Luanët duket se kanë dhe ndryshimin e vet, sepse mundësi që jepen kohën e tyre, ndryshimin e tyre,
luanët duket se kanë edhe disa vendime që mund të marrin, janë vendime mjaft të mira në lidhje me takime pune, në lidhje me disa konfirmime që kanë të bëjnë në lidhje me ndryshime të mëdha financiare, në lidhje me një moment shumë të mirë favorizues, konkretizues në ata që ata duan dhe kërkojnë me insistim, në lidhje me takime, në lidhje me anën e biznesit, por gjithashtu çështjet ekonomike dhe financat, biznesin, karrierën dhe momenti i duhur në fushën e ndryshimeve, duket se është koha juaj dhe momenti më i mirë. Për sa i përket të çështjeve që kanë të bëjnë, luanët gjithmonë janë i hapara për sa i përket punës së tyre. Ka një rast tani, ka një rast shumë të mirë luanët, sepse ndikimi që ka të bëjnë hëna e plot ndihmon shumë luanët në lidhje me takimin, lidhje me vendimet e punës së tyre, lidhje me takimet që kanë të bëjnë me jashtë, sidomos me disa dokumenta, janë dokumentat shumë të rëndësishme për punën e tyre dhe për disa ndryshime që ata do kenë. Në çështje që lidhe me anën shpirtërore, luanët të dashur, keni mundësinë që janë shenjat ujorit, që janë shenjat e demit, që janë shenja krepit, pra luani me këto shenja ka një ndikim shumë të mirë dhe një déjà vu e ardhshme që juve keni, është karma juaj, ajo që do lidhet tek juve. Dhe është një mundësi, është një moment mjaft i mirë dhe është tepër stabilizuese, sepse gjërat do të ndryshojnë dhe do të keni mundësinë në anën tuaj në lidhje me disa ndryshime që do të keni tani tutje, është mjaft pozitive dhe tepër ideale në takime që do të keni, në vendime që do të merrni, por njëkohësisht është një moment që problemi i bashkim familjar, ju që jeni në diasporë, që ka të bëjnë me dem të 10 ditë parë, akrep të 10 ditë të tretë, kur është një mundësi shumë e mirë, është një mundësi e artë për të zhvilluar dhe ndryshuar gjërat e juaja me kohën, me momentin, me takimin dhe vendime të mëdha që do të merrni tani tutje. Meqense është edhe koha e duhur, por dhe njëkohësisht ndjeni mirë me stabilizimin e punës suaj, me stabilizimin dhe korrektësinë ekonomike, dhe është një moment shumë i mirë dhe tepër stabilizues në anën tuaj. Meqense me marrjen e vendimit të rëndësishëm në periudhën e duhur, kohën që juve keni në dispozicion, dhe dyshim sepse lidhet shumë kjo, dhe momenti i duhur për sa i përket çështjeve, në bashkim familjar me çështje ligjore do ta zgjidhni këtë, do merrni një gëzim shumë të madh, nuk e di arsyen, por ka diçka shumë të mirë në vazhdim të këto ditëve, si jeni pasur problem me i e dashurën tuaj, por kjo zgjidhet pikërisht në mesjavë, mund të jetë diçka që në individ pastaj kur ka ndodhur fenomeni, por e përgjithshme duket se ka një mundësi shumë të mirë dhe në vazhdimsi. Do vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke, tek një shenjë që ka mundësinë e artë për të marrë vendime të rëndësishme, edhe pse ka pasur probleme, edhe pse shumë pengesa në rrugtimin e së ardhmes dhe nuk është realizuar akoma, që kjo është shenja e Virgjëreshës. Sa përket Virgjëreshës, Virgjëresha duket se ka një diçka shumë të madhe në lidhje me pozicionimin e planeteve, në lidhje me gjërat që do të ndikojnë dhe mundësi që ka të bëjnë tani tutje, është një kohë shumë e përshtatshme mbi çështjet e ndryshimit, mbi takimin dhe vendimin që mund të merret, por duhet pasur kujdes Virgjëreshat, nga njëra anë zgjidhin problemin e tyre, në njëra anë kanë mundësinë që të kenë shumë çështje të lëna pezu për shembull që mund t'i zgjidhin pikërisht tani, është koha dhe mundësia më e mirë e mundshme, duke pasur parasysh gjërat që do të ndikojnë, sepse do të keni vetëm pa kujdes, nëse është e mundur, që juve të mos nxitoheni në anën tuaj, ka të bëjnë që data 5, që kemi këtë ndikimin e hënës së plot në aksin e mirëfillt të pozicionimit të planeteve, që është në ndikimin më të madh në binjak, dhe kjo është disi të ditës së premte, po meqense juve keni edhe anën tjetër të lidhje me çështjet
e komunikimin më tepër, sepse binjak shigjetar është Virgjeshta ka shej toke, por ka dhe shumë planete në këtë drejtim dhe mund të ketë një diçka, jo se të prishet një ekuilibër ose një diçka që nuk bën me arsye të punës, por mundësitë janë të arta për sa përket zhvillimeve dhe ndryshimeve që mund keni tani tutje, por kjo është momenti dhe është mundësia më e mirë e mundshme në ekonomi, mbi stabilizimet që do të keni. Por dashuria kërkon pak vëmendje të dashur miq, sepse keni pasur një problem me binjak juve të 10 ditë të parë, shenjë ajri, por edhe me shigjetarët e 10 ditë të tretë. Kjo ka një zgjidhje mes gjërave që bëhen dhe mes asaj që është e realizueshme në kohën e duhur dhe e mundësive që do të keni tani tutje. Këto janë mundësi mjaft të mira mbi gjërat që do të keni dhe mbi kontrollin dhe mundësitë të arta që do keni tani tutje, dhe është një moment shumë i mirë dhe tepër pozitiv. Një ndryshim i madh që bëhet tani në këtë periudhë është periudha shumë e mirë dhe tepër pozitive përsa përket kërkesave dhe karrierës suaj, lidhet shumë me karrierën dhe është një moment shumë i artë në ekonomi, në vazhdimsi. Vazhdimsia ka të bëjë shumë në lidhje me punën tuaj, lidhje me disa takime mjaft të rëndësishme. Këto janë takime pune që do bëhen ditën e hënë, ditën e mërkurë, ditën e premte, dhe ajo që do të jetë më ideale do të thotë në ditën e diel mbasdite, sepse një ofertë që do ta keni mos e humbisni, ka të bëjë me punën, ka të bëjë me diçka shumë të madhe, të 30 ditë që kanë një mundësi shumë të artë në këtë aspekt. Prandaj dhe gjërat janë pozitive. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë ajri, tek një shenjë që vërtet ka vuajtur shumë në kohët e fundit për të drejtën e vet, por e drejta do triumfojë pikërisht në këtë javë. Erdhi dhe momenti i duhur që do të thotë peshorja. Për sa përket peshoreve, çfarë ndodh tek peshorët? Për peshorët duket se në këtë periudhë është një periudhë, nuk është periudhë problematike. Në disa raste mund ta shikojmë në mënyrën tjetër, të anës së pozicionit të planeteve ose të periudhës që ndodhin gjërat, por ka diçka shumë të rëndësishme. Koha dhe momenti, periudha që ndodhin gjërat, është koha më e mirë e mundshme dhe tepër pozitive, sepse duke pasur parasysh lëvizjet që ndodhin, lëvizjet ekonomike, financiare, biznesi, karriera, gjëra të kësaj natyre, ku momentet janë ato që janë nga më të duhurat për sa i përket ekonomisë suaj. Në lidhje me këtë, është një mundësi mjaft e mirë sepse vërtet juve keni pasur disa çështje problematike të peshorës me ligjin dhe disa çështje pronësie, por kjo do të zgjidhet pikërisht në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse duke pasur parasysh periudhën që ndodhin fenomenet dhe koha ku ka të bëjnë në anën tuaj, dhe është një moment tani, është një moment mjaft i mirë dhe do jeni shumë të lumtur për zgjidhjen e një problematike shumë të madhe që keni pasur dikur, dhe kjo ka bërë që të ndjeni mirë me veten tuaj, të ndjeni mirë me atë çka jeni, atë çka keni, ku doni të stabilizoni ekonominë tuaj dhe punën tuaj aktuale. Është një diçka shumë e mirë dhe tepër fantastike, sepse duke zgjidhur çështje problematike, duke zgjidhur problemet që keni pasur në kohën, momente të duhura dhe periudha të rëndësishme, është një mundësi shumë e mirë dhe tepër pozitive, sepse koha që ndodh me fenomeni, për shembull ekonomia, problematika që keni, për shembull të zgjidhur, këto zgjidhen pikërisht tani në këtë javë. Është java shumë e mirë për ditëlindjen e parë, për ditëlindjen e tretë, kur e kanë mundësinë, sepse peshorja nga njëra anë jep shumë mundësira dhe shumë ndryshime dhe kohën e duhur për zgjidhur problematika të ndryshme, por gjithashtu është një moment mjaft i mirë ku kemi në ditën e diel, ku ndihmohet shumë datës 7 dhjetor, ku Mërkuri nga Akrepi formon një trekëndësh me Saturnin, dhe kjo do të thotë që për juve të kësaj shenje keni mundësinë, keni kohën e duhur dhe peshorja do ketë mundësinë, sepse si shenjë ajri që është edhe mundësia dhe këndet që bëjnë planetet i ndihmojnë jashtëmase për zgjidhur çështje problematike ose gjërat, edhe pse fillimi datës 2, ku afërdita nga shigjetara që formojnë gjashtë me Plutonin në ujor. Dhe këtu jeni shumë me fat juve, ku ka të bëjnë shumë me një dashuri të munguar, sepse keni pasur lidhje. Njerëzit e tretë u kanë prishur këtë dashuri, njerëzit e tretë ju kanë ndërhyrë në këto çështje me gjërat e tyre, të lezetshme të tyre, por nuk ju doli, nuk ja dolën mban, dhe nuk ju doli që prisnin. Prandaj keni dashurinë sot. Dhe kjo është një diçka shumë e madhe për juve. Pra, kthim
një lidhje problematike nga personat e tretë, duke kuptuar gabimin e dashura, duke parë që nuk ka lidhje fare me realitetin, dhe kush del dhe personi që ka prishur këtë xhami ose këtë kish. Garantoj Jorgo me 1.000.000%. Do shikoni gjëra që nuk i keni parë këtu 100 vite, por gjithsesi këto gjëra mos u fusni gjëra domethënë që i lajme që mund të merrni ndaj vetes, ndaj personit që keni përballë ose gjëra tjera, sepse shumë gjëra do të ngatarrohen disi në këtë dhjetor, por gjithsesi juve jeni me këmbë tokë dhe dini shumë mirë çfarë bëhet, prandaj mos merrni lajme të rrema, mos u merrni me lajme çfarë flitet edhe kështu dëgjova këtu, kështu dëgjova atje. Është njësoj që nëpërmjet rrjeteve sociale edhe këto që shikoni që fusin këto të mashtrime që bëhen, vjen një person atje dhe flet domethënë për gjëra nga më të ndryshme që s'ka lidhje fare, personi as nuk e di se po reklamojnë gjëra që për të shtyrë reklamën, për të ecur përpara në mënyrë jo të drejtë, por të padrejtë. Kjo padrejtësi që është bërë tek juve miqtë e mi të Shtresës së Peshorës, prandaj do vinë një moment që do jeni shumë të gëzuar dhe mos ju ndani lidhjeve afatgjat, ka të bëjnë me dashtë të ditëshit parë, ka të bëjnë me bricap të ditëshit tretë, ka të bëjnë me gaforet të ditëshit të dytë. Këto do e shikoni, do më kujtoni, sidomos me gaforet të ditëshit të dytë, ku nëse jeni për një pasardhës është momenti i duhur, ose keni pasur probleme me shtatzanirat të kësaj natyre, edhe shkoha tani të kësaj jave, të bëni një kontroll, pse jo, dhe tek mjeku, të gjeni zgjidhje mbi problemin ose çështjen që keni pasur. Është momenti juaj, është periudha juaj, është momenti i mirë, i artë për të bërë zgjidhjen e duhur në gjëra të tilla. Kështu që nuk ka vend për të shqetësuar në këtë aspekt, por për të gëzuar në gjëra të mëdha që juve do keni dhe gjëra të mëdha që juve doni të realizoni. Shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë me ndikim shumë të madh, me ndikime që shumë probleme ka pasur dhe i ka fshirë nga memoria dhe është me këmbë tokë dhe probleme janë të zgjidhshme. Këto probleme që keni pasur në kohën e shkuar mund të rifillojnë në një farë mënyre, por janë krejt dhe shumë të zbehta në çështjet ligjore, do thotë që është pushim çështje, sidomos njerëzit që kanë pas role drejtuese kanë pas, janë hequr me pa të drejtë, dalin të fituar dhe e drejta triumfon në këtë javë kaq të larmishme dhe kaq pozitive për gjërat, por për ata që do kenë probleme në këtë aspekt të trokasit, që këto janë akripët, sa përket shenjës së akrepit, duket se akrepi është në ndikimin më të mirë të qenë ndonjëherë për një mirë arsye, sepse akrepët luajnë rolin e një prindi, akrepët luajnë rolin e një pronari, pra ndihen shumë mirë me punën që bëjnë dhe nuk e kanë shumë problem që punën si punë flas. Janë shumë të komunikueshëm në atë që duan të bëjnë mirë, bëjnë nder, nuk ta përmendin asnjëherë. Dhe shumë gjëra kanë pasur akrepët në vetveten e tyre, e din shumë mirë sepse shumë fjalë kanë dëgjuar, shumë gjëra kanë arritur në mundësi problematike nga më të ndryshmet, koha e duhur në momentin e duhur për gjëra që kanë qenë më të vërtetat ose kanë qenë më problematike në një farë mënyre, por momenti që është tani, periudha që ndodhin këto fenomene, është një mundësi, është një moment mjaft i mirë për të hequr qafe një herë e mirë problemet që kanë ose problemet që keni. Dhe kjo është momenti tani për një mirë arsye, ku do ta shikoni dhe vetë që gjërat janë shumë pozitive dhe është momenti më i mirë, i duhuri për atë çka do të bëni, i duhuri për atë çka do të jeni dhe është periudha dhe koha më e mira dhe shumë pozitive në lidhje me karrierën, në lidhje me ndryshime, në lidhje me disa takime që do të bëni tani, janë takime në fakt mund të duket edhe takime rutinë, po kanë një vlerë shumë të madhe në të ardhmet afërt. 10 ditë që dytë, edhe pse ka pasur disa probleme të zgjidhshme, nuk e diskutoj, nuk e vën dyshim se ka pasur me çështje pasurie pa luajtshme dhe është bërë një shitje dhe nuk ka marrë parat akoma. Jo, është në zgjidhje të problemit, tjetri e njeh
ndikimin ose borxhin që ka ndaj jush, dhe kjo është diçka që ka ndodhur një problem në këtë drejtim. Ju jeni të mërzitur se nuk e keni marrë dhe nuk e di a do i merrni, po ju them do i merrni me 1.000.000%, o garantoj me 1.000.000% me firmën e Vulgër Gropulla, që është diçka shumë e pozitive. Kjo javë dhe javë që do vinë, po kjo javë njëherë është hapja themeleve të rëndësishme të jetë diçka me vend, e diçka që është pozitive dhe forca identiteti që ka të bëjë, dhe është momenti ku juve e keni mundësinë, ku juve e keni gjërat që do të ndryshoni dhe gjërat që do të keni në anën tuaj. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar, prandaj është momenti koha e dur për zgjidhje të çështjeve të mëdha, për zgjidhje të gjërave që do të keni, dhe është një periudhë mjaft e mirë dhe solide për ekonominë, solide për gjërat që do të keni dhe çështjet që do të diktojnë, do të ndikojnë në jetën tuaj. Prandaj ju a them me të madhe që është një kohë shumë e mirë, është një kohë shumë pozitive dhe tepër e mbar në ato që ka doni të bëni në lidhje me ekonominë tuaj, në lidhje me ndryshimet e mëdha që do të keni tani tutje, dhe është një mundësi shumë e mirë dhe pozitive në çështjet e karrierës, në çështjet e ndryshimeve të mëdha dhe momentet që ju keni. Nuk diskutohet për arsye të punës suaj, për arsye të çështjeve të mëdha që keni, sepse është ky moment, sepse është kjo periudhë mjaft ideale në zgjidhje të problematikave dhe të çështjeve të mëdha që do të keni në vazhdim. Pra është momenti juaj, pra është koha që çdo gjë zgjidhet nëpërmjet punës suaj, nëpërmjet karrierës suaj dhe gjërave të ndryshme që do të diktojnë në të ardhmet afërt, ku është një moment mjaft i mirë dhe është mjaft pozitive në karrierën tuaj dhe në momentet e duhura për të zgjidhur çështjet problematike. Kurse në çështjet që lidhen, se këtu është pak a shumë ajo që dua të bëj, po a e realizoj, është lidhje me një person shumë të rëndësishëm, bashkëpunimi me jashtë, biznes. Po, dhe diçi dytë është këtu ku do të rregullohet, sepse i pari dhe i treti është drejt rregullimit, po i dyti është në pritje. Në pritje po e përfundoni. Në lidhje me dokumentacione me jashtë e keni mundësinë dhe është koha juaj dhe momenti më i mirë i mundshëm, por një vëmendje do të bëni juve të shesna krepet në fushën e dashurisë, që ka të bëjë me dëm të 10 diçit parë, ka të bëjë me vigjiresh të 10 diçit tretë, por dhe me ujor të 10 diçit parë. Pse jo? Është një kohë mjaft e mirë dhe shumë pozitive. Dhe jo vetëm kaq, por surprizat që do të keni këtë javë do jenë të larmishme dhe të pranishme me ujor të 10 diçit të parë. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë zjarri ku është mundësia, rëndësia e gjithçkaje që lidhet me anën pozitive të punës, të karrierës dhe të së ardhmes së ndritur, që do të thotë shigjetari. Shqiptarët duket se tani për tani kanë mjaft gjëra në përduar. Po çfarë duhet bëjnë? Kanë punën, stabilizimin, ekonominë, momentet që kanë të bëjnë. Në një farë mënyrë është një periudhë që do të ndryshojnë shumë gjëra në një kohë. Ekonomia, që është baza. Po, këtë e keni dhe është dhe mundësia më e mirë dhe më pozitive, sepse zgjidhet problematika të ndryshme. Kemi një ndikim që e filloni juve javën me afërditën nga shqiptarë që formohet një gjashtkëndshme të tonë në New York, ku kënd është mjaft i mirë, lidhje me punën, lidhje me karrierën, në lidhje me ndryshimet të mëdha që do ndodhin, ku juve si shqiptarë që jeni të 30 diçet që ndikoheni jashtë mirë, shumë pozitive, ose keni ascendente, ka diçka mjaft mirë. Kjo do të thotë që kemi lajme të forta financiare. Një burim të arrës të dyta është e mundur të ndodhi. Një moment që do të keni nga një takim pune ose diku që vërtet keni ndryshime të mëdha që do të arrini majat
Dhe kjo do të thotë që është periudha dhe momenti më i mirë i mundshëm për zgjidhur çështje problematike, për zgjidhur gjëra që nuk i keni pasur. Por gjithashtu, koha tregon që jeni me shumë fat në këtë aspekt, por nëse, unë them me bindje të plot, bëni pa kujdes në çështjet që do vinë në rastin konkret tuaj në anën ekonomike, sepse me ekonominë e keni ju, mos harxhoni më tepër se ç'duhet, sepse koha tregon që disa vendime që mund të merren, disa çështje që ka të bëjnë me të ardhmen e afërt, keni mundësinë dhe do të bëni bisedime për çështje të rëndësishme për të ardhmen e sigurt. Nëse vini piketat, aty ku juve mendoni dhe dëshironi, 5 vitet që do vinë, nuk do keni problem, se unë them gjithmonë juve jeni dorëlëshuar, nuk e keni shumë, e ke pak donerant ju, fakt. Por as aq harxhoni pa ju vinë juve. Këtë e keni një huqë, keni gentilesën, keni harxhoni, këtë e harxhoni këtë në momenti thoni nga ikën, edhe në atë moment juve e keni sepse keni zemërgjërsinë, kur diçka është mjaft pozitive në këtë ditë të sotme. Por gjithsesi nuk ka vend për të shqetësuar, meqense ne keni pak si dyshime juve në punën tuaj, në karrierë për shembull që sa mund të vëzgjasi. Do zgjasi ai sa doni juve. Dhe është një moment mjaft e mirë tani, është një kohë shumë e përshtatshme për zgjidhje të problematikave të çështjeve ekonomike, të gjërave të mëdha që do të keni, një moment shumë i artë, një lajm shumë i mirë do merrni për dokumenta, juve që jeni në diasporë, një çështje ligjore merr fund, mbyllet një herë mirë dhe koha ka treguar që juve e keni mundësinë për të arritur qëllimin tuaj, për të arritur asaj që doni të bëni, dhe momenti është mjaft pozitiv. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me Virgjëresht të 10 diçit parë, me Peshk të 10 diçit të tretë dhe me Binjak të 10 diçit të dytë është diçka shumë pozitive. Madje është koha e artë në lidhje me takimet, në lidhje me bisedimet të rëndësishme që mund të keni. Prandaj ju them me bindje plot që nuk ka vend për të shqetësuar, por është një kohë shumë e mirë dhe tepër pozitive në anën tuaj, në pozicionin e planeteve dhe të periudhës së artë që do të keni tani tutje. Prandaj mos u shqetësoni fare, sepse shigjetarët kanë gurin dhe arën dorë. Jeni vend për ta thyer, do më kujtoni, ka diçka shumë të madhe në këtë drejtim. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke, tek një shenjë që vërtet ka pasur shumë mundësira e shumë lodhje, por kënaqshëm në anën tjetër, kur është momenti i duhur për të gjetur zgjidhje konkrete në punë, në ligje dhe në vendime që janë britsjapët. Për Britsjapët duket se tani në këtë periudhë është një moment që çështjet që kanë të bëjnë karriera, që lidhet me biznesin, lidhen me çështjet e punës ose një punë e re, rol drejtuesi do të keni. Është momenti më i mirë i mundshëm dhe stabilizues. Dhe diçi dytë i shenjës së Britsjapëve kanë një mundësi shumë të mirë tani, sepse në gjërat konkrete që lidhen me ekonominë dhe stabilizimin e saj, është një mundësi shumë e mirë për sa i përket zgjidhjes së një problematike që kanë pasur dikur, por vjen dhe momenti tani, sepse janë momentet ato që se do ta marrin të mirë qenë, domethënë se çfarë po ndodh ose kur kanë qenë gjërat më pozitive në kohën tuaj. Po, kjo ka qenë një moment që keni pasur një problem ligjor dhe është shtyr për një arsye apo për tjetër, punë e madhe. Kjo është diçka që nuk ju bën ose të keni një problem juve shqetësuars në këtë drejtim, por është momenti më i miri dhe më pozitivi, sepse do të shikoni gjërat të realizohen në një farë mënyrë në punën tuaj, në punën aktuale. Dhe kjo bën që çdo gjë shkon bashkë, çdo gjë arrihet, fal suksesit tuaj, fal asaj çka juve keni në anën tuaj, por është një moment tani që në lidhje me takime pune që do të keni, ndryshime që do të keni tani tutje, janë ndryshime fantastike për arritjet e juaja në ekonomi, por një çështje ligjore. Kjo këtu do ndalemi pak, sepse keni pasur shumë gjëra të lëna pezo, keni pasur shumë gjëra që janë shtyrë me kohën, por tani nuk ka më as shtyrje asgjë, por ka vazhdimsi, ka vërtetësi. Momentet që keni tani është një moment mjaft i mirë, është surprizues, do ta thosha unë, për arsye të punës suaj, për arsye të kohës suaj. Dhe momentet që keni tani janë momentet mjaft të mira dhe pozitive për ndryshimin dhe kohën tuaj të ardhmë. Meqense
në anën ekonomike financiare dhe në biznes që do të keni, disa çështje që mund të lidhen me punën, lidhen me ekonominë dhe gjërat e tjera që do të ndikojnë në anën tuaj, është mundësia më e mirë e mundshme sepse keni mundësinë për të zgjidhur anën ekonomike, keni mundësinë për të zgjidhur problemet nga më të ndryshme, nga më problematike që keni pasur. Por kjo duke se tani ka ardhur koha që juve nuk bëni prova, ju vërtetoni atë që bëhet. Dhe kjo është një moment shumë i mirë tani në lidhje me karrierën. Ajo që do shikoni tani e tutje miqtë e mi të kësaj shenje deri afër datës suaj, deri në 23-24, ku do të keni të dhjetorit, do të keni mundësinë për të zgjidhur çështjet e pazgjidhura, si në ekonomi, si në problemet që keni me pasuritë paluajtshme. Është koha juaj më e mirë e mundshme. Në çështjet e ligjit, problematikat ligjore që keni pasur mund të marrin një rrugtim të ri drejt së vërtetës, drejt së ardhmes suaj dhe drejt së gjërave të mëdha që do të keni tani e tutje. Prandaj nuk ka diçka shqetësuese këtu, ka diçka vazhdimësie, korrektësie me anën ekonomike, me biznesin që keni, me karrierën që keni dhe momentet nga më të arta të qena ndonjëherë në punën tuaj dhe në stabilizime. Në çështjet e dashurisë, këtu do të thotë që me dashët e dhjetëçit të parë, gaforet e dhjetëçit të tretë dhe peshorët e dhjetëçit të dytë, është një periudhë shumë e mirë me peshore, sidomos keni pasur një keq interpretim, mund ta thosh unë, jo keq kuptim, se gjërat mund të ndikojnë nga më të ndryshmet, por gjithsesi është koha më e arta dhe më e mira e mundshme për sa i përket takimeve dhe marrje vendimeve të rëndësishme në kohën e dur për zgjidhur problematikat që juve keni. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë që flet padorashka, ka të drejtën e vet për ta zgjidhur dhe e zgjidh në moment kuptojmë për javën që janë ujorët. Ujorët duke se këtë periudhë e kanë tyren. Ujorët ndryshime që do bëjnë tani nuk e vën dyshim, sepse shumë gjëra kanë pasur kohën e tyre, momentin e tyre për zgjidhur problematikat nga më të ndryshmet. Por vjen një moment tani, ky është një moment shumë i mirë, moment i artë, them unë, për arsye të punës së tyre, për arsye të karrierës, për arsye të ndryshimeve, ndryshimet nga më fantastike. Kush mund ta besonte ose të thoshte që çfarë po ndodh? Ndodh ajo ndikimi së vërtetës. Me të vërtetën që ka të bëjnë me ekonominë, me takimin, me ndryshimin, me marrjen e vendimeve të rëndësishme në kohën e dur, por është një mundësi, është një moment shumë i mirë edhe tepër pozitiv në marrje vendimesh të rëndësishme. Kjo periudhë ka një ndjesi, ka një mundësi shumë të mirë në anën ekonomike, në lidhje me biznesin, në lidhje me karrierën që bëhet janë pozitivitetet dhe koha e duhur për të marrë vendime të rëndësishme. Është një mundësi mjaft e mirë, një mundësi e artë, mund thosha unë, në ekonomi, por dhe në vazhdimësi të gjërave që juve keni, edhe pse disa problematika të vogla që kanë ndodhur para disa kohëve për ujorën, ujorët janë hequr me pa drejta nga puna. Po kjo është diçka që do ta shikoni edhe vetë, ku çdo gjë do ndryshojë në momentin e papritur, sepse periudhat që ndodhin, do gjëra janë mjaft në favorin tuaj dhe koha tregon që juve jeni me fat në këtë aspekt dhe keni mundësinë e zgjidhjes të problematikave nga më të ndryshmet, por njëkohësisht edhe periudha që ndodhin gjëra të mira për ekonominë, të mira për vendimet që do të merrni, dhe kjo është një nga mundësitë e arta që keni, mundësitë më të mira që do të keni tani e tutje dhe lidhje me biznesin, lidh gjithmonë, sepse është një diçka shumë pozitive, është një diçka mjaft e mirë dhe kjo hilos një rol shumë të rëndësishëm në fushën e karrierës suaj, në fushën e takimeve dhe të bisedimeve të rëndësisë së veçantë, sepse duke pasur parasysh edhe çështjet e punës, edhe çështjet e karrierës, me karrierën sidomos juve dini se çfarë bëni, dini dhe ku shkoni, kurse për të tjerët
nuk e kanë pasur mundësinë ose gjërat të ndryshme që të rregullojnë ose të stabilizojnë çështjet e tyre. Prandaj është momenti dhe mundësia më e mirë e mundshme për të zgjidhur çështje problematike, për të zgjidhur punën tuaj, për të zgjidhur gjërat që keni në anën tuaj dhe është një moment tepër vendimtar dhe shumë pozitiv në karrierën tuaj. Mundoni që të jeni sa më të qartë në atë çka bëni. Një nga çështjet më madhore që keni juve miqtë e mi është puna, stabilizimi i saj. Edhe pse ndodheni në vështirësi, edhe pse keni një çështje të pazgjidhur për një arsye apo për tjetrën, por dini një gjë që është një moment mjaft intrigues në një farë mënyre për punën dhe karrierën tuaj, sepse janë gjërat që janë shumë pozitive. Madje keni mundësinë e karrierës suaj, të biznesit, të momenti i duhur që juve keni dhe çdo gjë shkon mbar për të arritur qëllimin tuaj, sepse është një moment mjaft i mirë dhe tepër pozitiv për të zgjidhur çështje problematike, për të zgjidhur gjërat në fushën ekonomike financiare, por një moment të caktuar juve do jeni kaq me fat miqtë mi të shesë ujorit, ku rrallëherë qëllon. Ky është momenti i duhur, ky është momenti që juve të zgjidhni çështjet e pazgjidhshme, sepse është koha juaj, është momenti juaj për gjërat të mëdha. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dëmtë dhe diçit parë, luante dhe diçit që keni përballë, nuk e diskutoj unë këtë që mund mos kishit juve një lidhje serioze, karmike, nuk e diskutoj, edhe pse ujori ka pas ndikime shumë mira me jashtë, po thosha unë, sepse është diçka pozitive kjo dhe ndikohet në lidhjen tuaj, në momentin tuaj, por gjithashtu ka të bëjnë dhe me akrep të dhjetëdiqit të tretë, kur është një mundësi shumë e mirë, është një moment që vërtet zgjidhet nga çdo lloj problemi që mund keni pasur, por dhe një moment tjetër që është koha tani, sidomos me virgjëresh, sidomos me binjak të dhjetëdiqit të dytë keni pasur problem familjar ujori me binjakun, por dyshenja ajri ku kanë atë shkimin e vet, unë të thosha e kanë, nuk është diçka për të shqetësuar këtu fare, sepse koha kalon dhe juve rregulloni, i stabilizoni gjërat duke doni, dhe kjo është periudha më e mirë e mundshme dhe koha më pozitive e qenë ndonjëherë. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë që ka të bëjnë shumë me punën, ka të bëjnë shumë me marrjen e vendimit të rëndësishëm për rrugtimin drejt ardhmes së sigurt, që këta janë peshqit. Për sa përket peshqeve, peshqit duket se nga njëra anë janë mjaft të ndikuar, se kanë pasur shumë probleme nga më të ndryshmet, por vjen një moment tani, dhjetëdiqi parë, që merret shumë me çështjet e punës së tyre dhe janë në pritje të tretë dhjetëdiqit në fakt për një udhëtim shumë të largët, janë udhëtim i përhershëm, në vërtetën dokumenta ose prisni disa dokumenta, janë më së sigurta që është e realizueshme. Do thoni juve është brenda 10 orë më jorgo. Unë do thosha që për ata që kanë vendosur në maj ose kanë vendosur në prill, maj, qershor, ku diun, në këtë harë kohor, është një mundësi shumë e mirë, sepse edhe gjërat që ndikojnë ose çështjet që kanë të bëjnë, është një mundësi shumë e mirë në lidhje me takimet, në lidhje me ndryshime të mëdha që vijnë në adresën tuaj, dhe është koha, është momenti, është ajo e ardhmja e sigurt për sa i përket çështjeve të punës suaj dhe për sa i përket gjërave që do të keni tani tutje. Prandaj mos mu shqetësoni fare, sepse duket se gjërat janë mjaft pozitive dhe keni dhe mundësinë për sa i përket çështjeve dhe bizneseve, se lidhet shumë me biznesin, por gjërat janë në lidhje me çështjet e suksesit tuaj, të garancisë dhe gjërave të tjera që keni të bëni. Prandaj mos mu shqetësoni fare në këtë drejtim, sepse keni mundësinë e ardhë në lidhje me takime dhe në lidhje të çështjeve në anën e biznesit ose të gjërave të tjera që do të keni juve në lidhje me punën tuaj, por njëkohësisht është një moment mjaft i mirë tani në surprizat që do të keni, në lidhje me punën që do të keni, në lidhje me çështjet që do të keni,
kjo do të thotë që është mundësia, është momenti i duhur për stabilizimin e punës suaj dhe për gjërat e tjera që do vinë tani e tutje. Mos mu shqetësoni fare, sepse i keni të gjitha mundësitë për punën tuaj, po njëkohësisht peshqit kanë pasur dhe çështjet e pasurie paluajtshme, ku nuk është zgjidhur akoma ç'është arsye pune kjo, por momentet janë ata që do t'ju bëjnë të ndjeni mirë, momentet janë ata që e keni mundësinë për të zgjidhur çështje problematike, e keni mundësinë për të arritur qëllimit dhe kohës së duhur për anën ekonomike, sepse lidhet me financat, lidhet me atë çka je, atë çka ke të bësh dhe gjithçka që është në dorën tuaj dhe është në momentin dhe mundësia shumë e mirë mbi marrjen e vendimeve të rëndësishme, mbi kohën e duhur për zgjidhur problemet që ju keni. Disa çështje problematike që keni pasur në 5 vitet e fundit me ligjin, nëse merret kjo, duket se keni mundësinë për t'ja arritur qëllimit tuaj, për të arritur atë çka doni të bëni dhe momentet më të mira dhe më pozitive të qëna ndonjëherë në lidhje me karrierën ose me udhëtimet jashtë vendit. Ajo që do të keni në lidhje me dokumentacionet juve të shesë peshqive që ka të bëjnë, nuk diskutohet që mund të bëni lajme shumë të mira brenda këtij muaji, por nga kjo javë që fillojnë është diçka shumë e mirë për në Itali, në Gjermani, në Angli për shembull. Të gjitha shenjat e kanë këtë, por peshqet kanë më të ndikuar, më të diktuar në këtë aspekt dhe jeni më të dhe është mundësia shumë e mirë dhe për punë, gjithashtu për zgjetur punë në këtë drejtim, është koha juaj dhe momenti më i ardhur. Sidomos lidhjet në fushën e dashurisë, bashkim familjar që ka të bëjnë me peshq shqiptarët të dhjetit të parë dhe të dhjetit të tretë, ka të bëjnë me gaforët të dhjetit të dytë, ka të bëjnë me virgjëresht të dhjetit të tretë, ku është dhe momenti dhe koha më ideale e që ndonjëherë në këtë drejtim. Edhe pse bashkim familjar për juve që jeni në diasporë e keni një mundësi sidomos me shqiptarët të dhjetit të tretë, por edhe me peshore të dhjetit të parë, pse jo, ka diçka shumë të madhe në këtë drejtim. Këto ishin pak a shumë miqtë mi të dashur, parashikimi javor nga data 1 dhjetor deri në datën 7 dhjetor të 2025-s. Por para se të ndahemi bashkë, unë ju rikujtoj edhe një herë për të gjithë juve teleshikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë, dhe në kërkim të parashikimit të detajuar, personal dhe në privat. Atëherë kemi këtë faqe www.astrologo.al, faqja roz shkon atje, ku atje mund të gjeni çdo lloj pakete që juve intereson, aty ku e gjini veten juve. Duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin për katës të blerjes, shkoni tek sekretaria. Është pikërisht pra ajo dritare vogël aty, duke klikuar dhe më pas jeni gati për të dërguar mesazhe dhe për të marrë pastaj përgjigjen nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypit për të folur dhe për të lënë një takim për gjithçka ju dëshironi, sepse dhe abonimet kanë filluar mbi agjendën vjetore të 2026-s dhe si ta bëni tuajin. Dhe atëherë kemi telefonat atje, nëpërmjet telefonit mund të mësoni se si mund të abononi dhe ku mund ta merrni dhe si mund ta merrni ta bëni tuajin. Pra atë agent me 365 parashikime pra ditore nga data 1 deri në datën 31 dhjetor të 2026-s. Por juve që doni që në kohën që neve jemi drejt për së drejt me juve dhe doni që të dërgoni mesazh për të marrë live përgjigje, pra pyetje përgjigje, neve bëjmë çdo të mërkurë, është për tradit tash, atëherë kemi pikërisht këtë butonin këtu. Duke e klikuar, duke ecur përpara siç e shikoni atje, në hapat që do bëni, e plotësoni dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhe dhe për të marrë drejt për së drejtë përgjigje. Gjithashtu nuk ndalojmë këtu. Kemi dhe YouTube e ka dhënë mundësinë që dhe juve të merrni një parashikim në detaje për gjithçka kërkohet. Domethënë kemi këtë membership. Ja pra ku e keni. Pikërisht klikojeni këtu, poshtë siç e shikoni atë, e klikoni dhe shikojeni atje, sepse atje është privat. Kur ju abononi, në privat dhe si ta abononi, i keni të gjitha të dhënat atje dhe më pas dërgoni të dhënat për sa i përket një parashikimi apo diçka dhe jeni gati pastaj për të marrë përgjigjen apo videot të imenit të parat dhe shikoni, mund t'i lexoni në detaje dhe çfarë përfitoni në membership. Nga unë Rupulla, ju uroj një ditë të mbar, javë të mbar në çdo aspekt. Gjithë mirat.